Tregtarët e tregut industrial në Durrës kanë mbyllur aktivitetin ditën e sotme në shenjë proteste ndaj detyrimeve të reja që duhet të paguajnë për këtë vit. Tregtarët janë mbledhur para hyrjes së tregut dhe nuk kanë nisur punën. Ata kërkojnë të trajtohen si ambulant. Tregtarët shpjegojnë se u ka ardhur një shkresë për tatimin e thjeshtuar në masën 250.000 lekë të vjetra dhe bashkë me sigurimet shoqërore dhe detyrimet e tjera bëhet një shumë e papërballueshme. Kemë mbyllur gjithë dyqanet për arsye të taksave që na janë vendosur për vitin 2014. Me këtë taksa që kemi për këtë vit, jemi ngarkuar gati 2 fish nga vitet e tjera. Tregtarët thonë se nuk përballohen detyrimet shtesë pasi ka rënë ndjeshëm fuqia blerëse. Është vështirë. Shitja është dobët fare. Në krahasim me vitet e tjera është shumë dobët. Pi shumë dobët në shitje, nuk kemi fare. Po të vish, shikosh, 1, 2, 3 vetë mund kalojnë gjithë, se ku do blejnë ata, po kapëm në një thuj se e kapëm. Përgjithësi është shumë dobët. Jo, më në mezi po përballojmë me pagu vendit, e jo të pagojmë taksa tjera. Ne taksat na kanë hartë shumë të larta. Ne nuk përballojmë dot asgjë. Kemi taksat, kemi tatimet, kemi bashkin, kemi sigurimet, kemi pronarin që do muaj për muaj nuk të falë. Ça të themun tani? Sa të nxjerrun gjithmonë? Tani do ushqejm fëmijët, do bëjmë këto detyrimet, ça do bëjmë ne? Do marrim ilaçe, do paguajmë drita, do paguajmë ujë, ça do bëjmë ne? Në të dy tregjet e Durrësit kanë qenë të punësuar afro 1200 tregtarë në total, por aktualisht ky numër është reduktuar në 750. Në lidhje me detyrimet e reja, pritet të zhvillohet një takim në prefekturë me drejtues të tatimeve dhe pushtetit vendor për të diskutuar kërkesat e tregtarëve.